Gjermania ka në dispozicion 50.000 vendet e lira pune për ata që kanë një zanat si hidraulik, elektricist apo mekanik dhe dëshmojnë ato me certifikat. Këtu nuk janë vendet e lira vetëm për Shqipërinë, por edhe nga vendet e tjera që shohin Gjermaninë si mundësi për të gjetur një punë apo për të zhvilluar karrierën e tyre. Ministri i Mirëqenisë Sociale dhe Rinisë Blendi Klosi promovoi arsimin profesional si një alternativë që të certifikon me një zanat dhe një mundësi punësimi edhe jashtë vendit. Nëpërmjet profesionit, nëpërmjet një zanati, këtë mundësinë që të aplikojnë dhe në basë të jenë dhe fitus në një garë shumë të fort konkurent. Doja të sqaroja që në fillim që ato 50.000 vende që ofrohen nuk janë vende për Shqipërinë, nuk është një kuotë për Shqipërinë, por është një kuotë për konkurencë. Dhe duhet që të vazhdojmë, trajnojmë të rinjtë që të marrë një profesion të jenë zanat dhe të jenë gatshëm të konkurrojnë. Për të shpjeguar të rinjve se si të aplikojnë për punë dhe në anën tjetër dokumentet që duhen paraqitur në këtë rast, pranë zyrës së punës është hapur një sportel informimi për migracionin, arsimin profesional dhe karrierën, për të ndihmuar të interesuarit në lidhje me procedurat që ndryshojnë.